Në këtë kohë pandemie, shumica e qytetarëve ju ka kufizuar, ju kanë kufizuar lëvizja e shëtitjes në përvende të ndryshme, veçanërisht për në Europë, pas për shkak të pandemisë dhe mbylljes së kufive. Mirë, po shumica e tyre po mundohen që të shfrytëzojnë rastin duke udhëtuar, duke shfrytëzuar këto turne që po organizohen me agjensione të ndryshme, turne të ndryshme për në qytetin metropolitan të Stambollit. Mirë, po sa janë të sigurta këto ushtime dhe sa është interesimi i qytetarëve për të realizuar këto turne të ndryshme, do kemi mundësi që të flasim me kolegën ton Aida, e cila do na tregoj informacione dhe e cila gjendet në teren dhe do lidhet bashkë me ne për të biseduar më tepër me njërin ndër agjensionet turistike në vend. Përshëndetje Aida. Përshëndetje Semra, më dëgjon? Po Aida, të dëgjojmë. Atëherë, përshëndetje edhe për gjithë shikuesit, jemi në një ndër agjencionet në vend, në një ndër agjencionet që nuk ka të ndalur sa i përket turneve të qytetit më të bukur të Stambollit. Shumica e qytetarëve e theve ti bukur Semra që po shfrytëzojnë rastin që edhe ata që asnjëherë nuk e kanë parë ndoshta këtë qytet, tani është rasti që ta shohim meqense na u kanë kufizuar sadopak lëvizjet në për vende të ndryshme të Evropës dhe ka shumë agjencione në vend që bëjnë organizime të tillë për të parë shumë vendet bukura që ka normalisht Stambolli. Ne jemi pikërisht në njërin ndër agjencionet në vend, ku ky agjencion çdo javë është në Stambol duke organizuar pra turne të ndryshme. Pra me mua afër është edhe drejtuesi i këtij agjencioni, zoti Bekim Haxhiu. Përshëndetje, i nderuar dhe faleminderit që pranove që ti jesh pjesë e emisionit të këtij ditës. Pikës parë ju përshëndes për këtë që keni marrë këtë iniciativë për shprehur gjithë banorët e Republikës tonë. Fillimisht, domethënë, ju tregoj sa do pak për agjencionin tonë, që është agjencioni Besa Transkull, domethënë, që i treti vit është që shkojmë çdo javë, domethënë. Edhe pas pandemisë, domethënë, kishte një interesim shumë të madh, që pasi e dim Greqia është mbyll kufini, njështu edhe Kosova ishte deri para një orë mbyllur, dhe normal, Shqipëria mbaroj me ato sezonin turistik, edhe njerëzit, populata, dhe me thonë, e shifshin që destinacion është i vetmi është Stambolli, me gjithse ne kuptohet, organizojmë shumë mirë edhe atje, ajo tre ditore që është i kemi një program shumë të mirë, edhe besoj që kalojnë mirë dhe atë normalat e shprejnë vetë uftarët se si kalojnë atje, kuptor, kur kalojnë mirë, kemi sërish edhe gjitha jafë edhe më shumë. Po, ka shumë agjencione në vend që bëjnë organizimet e tila, ju si agjencion, cili është turneu, dhe më tonë, si e filoni dhe si e mbaroni këtë turneu? Filluar duke prej ditës së njëjtë, dhe më thonë, mbrëmje, në mëngjes jemi atje, vendosen në hotel, relaksohen, pastaj kemi ditën e parë kuptohet programën që i kemi, dhe më thonë, vizitat gjatë ditës së parë, mbrëmje kemi një organizim festiv me muzikë live nga Maqedonia, kuptohet me protokole të atjetë që 50% është në për restorante edhe në për aninje që i kemi natën e dytë, faktikisht mbrëmje, pasi bëjmë do vizita tjera, edhe atje pa tjetër, dhe me thonë, protokoleve të atje të... Shëtitje manje në pjesën e Bosforit, sigurisht. Shëtitje manje në pjesën e Bosforit, e kemi, dhe me thonë, diku di orë. Kuptohet, edhe atje organizojmë muzikë live, enkas për misafirë tonë, kuptohet, anija është vetëm për misafirë tonë, edhe kalen një do qaste shumë të mire, dhe me thonë, shumë. Po, cilat janë ato protokolle ndështa dhe sa qytetarët ndjen të sigurt në momentin kur vendosin që të bëjnë këtë turne në agjencionin tuaj? Po, kështu, duke filluar prej ditës së parë, dhe me thonë, kemi ato aparatet mjetët që ja masim temperaturën, prej kur nisin këtu, gjatë udhëtimit kuptohet maskat mbrojtëse i kanë se cili udhëtar, kufin kontrollohen për sëri, do me thonë, me matin e temperaturës.
përsëri në kufirin tjetër kur hin për në Turqi, përsëri ka kontrole, domethënë të matjes së temperaturës. E njëjta vazhdon edhe në qytetin e Stambollit me maska, domethënë patjetër mbrojtëse, që secili njeri atje e mban maskën, patjetër e ka ta mbajë, se është liqë, sigur të na njësoj. Kuptohet, këthimi, pastaj përsëri, dhe më thonë, kontrolet në për kufine janë matjet e temperaturave, edhe të kufiri dytë, kërtim maqeni, sërisht matën edhe atje temperaturat, ashtu që është gjithë shka në regullë. Distancë në autobus? Distancë, është, dhe më thonë, distanca pa tjetër e kemi të respektojmë, sigur që 75%, edhe gjitha masat mbrojtëse, dhe me thonë, si pas protokollit i kemi pa tjetër i keni, po. Si e keni turneun, dhe me thonë, që nga dita e parë në Stambol, e deri sa të kthehen, cilat vende i vizitoni? Dhe ka raste kur, për shembull, qytetarët nuk duan që të vizitojnë ato vende dhe duan vetëm rrugën ose hotelin ta kenë në përmjet juve? Kështu, ka edhe shumë përqindje vogël e shpej atyre që nuk duan të vinë në hotel, kuptohet në bashkënditën grupeve, pa. Edhe si pas programit vinë, me gjithë se programit është shumë i mirë programit, për të vizitu dhe me thonë taksimin që është një vend shumë i preferum në zemra e Stambolit, Kulla e Galatës, edhe është shumë një vend i preferum për sidomos për çiftet edhe për gjithë pasagjerët. Këto, ditën e parë kemi dhe akvariumin që është maj madhe në Evropë. Po, në Lagën Floria. Në Lagën Floria. Pas të kush ka dëshirë për shoppinge, i dërgojmë edhe shoppinge të bëjmë. Në më thonë në për qendra për këtë. E ratë jo, ofroni. Po, ratë jo, ofroni. Se shumica vjen edhe shopping. Por edhe shëtitje. Edhe shëtitje. Në më thonë, gjijat i kanë që kanë mundësim të shpizani, në thonë pa tjetë. Zakonisht si keni pasagjerit të ndërruar? Ka më shumë familjar, qifte, apo shëqëria, apo se kam parë kone fundi që shumë organizohen, për shembul edhe kolegiume, edhe vetëm femra, ose vetëm meshkuj, si keni ju zakonisht? Po shumica është qifte. Shumica e oftalo është qifte, pas të imen familjarë, me familje, po ka edhe në mënirë shëqërore që organizohen, në thonë. Në Stambol, sa po respektohen regullat, sa ka protokolle, për shembull në hotelin që jeni ju të vendosur, si janë protokollet? Po, kështu tash, kuptohet, spa centra nuk shfrytëzohet, nuk punon. Nuk punon, për shkak se është grumbullimi shumë i njerëzve, po. Maskat pa tjetër, maskat pa tjetër, në në kanë se cili pa mban, kuptohet, distanca dy mas shumë ti në dhomë, nuk ka mas shumë që mund të ti në një dhomë, dhe me thonë, ajo është regullë e hotelëve, edhe gjatë qëtitjeve kuptohet, njësoj pa tjetër si pas protokollit të tjetë, më thonë përdojtë. Dhe me thonë, i kanë nga e entja në brëmja, thatë, bët njësja, dheri të djelen. Faktikisht, dy dit të plota janë për... Tre dit të plota. Dhe me thonë, edhe të djelen shfrytëzohet, dheri pas dite. Po, se të shtunën, dhe me thonë, është kapali qashia, ma njëftë, si trek i Stambol. Që gjuna është, mos ta vizitosht, të shkosh në Stambol dhe... I ke gjitha ati, dhe me thonë, qartë të kërkosh. Pas asoj, si që ceka anija, dhe me thonë, dy orë shëtitje, kanalit postori, dhe me thonë, e bërë. Pas asoj, shkojmë taksim. Taksimi është, si thamë përzit, është zemra e Stambolit. Edhe, prej taksimit, këthejemi për në hotel. Mirë po, ka këthejemi për në hotel, e vizitojmë edhe Kullën e Galatës. Në përën e Kullën është shumë pa. E njohë. Hoteli ku është i vendosur? Dje që hoteli është me 5 yje? Me 5 yje është, në lagjën Top Kapi. është shumë afër. Shumë afër, po, një vend i frekuentuar. 3-4 km është. Edhe, kuptohet, hoteli është vetëm për mësafirë tonë, dhe me thonë, rezervohet, dhe me thonë, nuk ka tjerë njerës. Vetëm
prej masionistë. Kjo që nga dhe më specialja. Aty është mirë se ndoshta mund të akoshe dhe dikënd që një, fedha që të qoqëros gjatë gjithë asaj periude. Shive, kemi gjithë masionistë pasatjerë. Në thonë, duke një surprejst rrugës, ohrit, divrës, gostivarit, kërqovës, tetovës, kumanovës, pjesa e prilepit, më thonë, me një fjallë, ditën e parë njëherë nuk njëhen, por ditën e ditë, janë njësë të qëllën e njëhen shoshnore dhe ndrojnë numrat në kuptohet. Me një fjallë, gjithë në vjetë viti, dhe më thonë, ditën e ditë vese njëhen edhe shumë është më interesant. Edhe është me të vërtetë. Thaat që viti i tretë është organizoni turnet të tilla për në Istanbul, por jam e bindur ndoshta që herave të tjera nuk ka qenë interesimi kaq i madh sikur tani në këtë kohë pandemie, për shkak se e cekëm vetëm se në fillim të intervistës për shkak se mbylljes kufive të tjerave rajone. Më thoni, do vazhdoj edhe më tej kjo traditë e juaja si agjencion? Po, do të thon agjencioni jon Besa Trans, do të thon i treta vitë është kjo, edhe dhe të vazhdojnë. Si kur ka vazhduar, përsëri dhe të vazhdojnë, dhe me thonë, deri, sa të këtë interesim të shkojnë. Dhe në fund të gjithë kësaj, sa është qmimi? Po, e qmimi është dhe i njëjtë. Me siguri se gjithë ato që janë duke në ndjekur, e duan të adin edhe qmimin, me këto kushte ka që të mira, pra duan të adin se edhe sa është qmimi. Qmimi është ai që ka qenë, 790 euro, edhe është, domethënë, letat ai qmim, për person, kuptohet çka përfshin me transportin, hotelin, dynat, po. Edhe shëtitjet më rënda në Istanbul, në autobusat ton, i kemi domethënë, po edhe taksimin e kanë fri, domethënë natshmim. Mëngjes ka hoteli? Mëngjesin e kanë hotel, po. Se da jo është me rëndësi, kuptohet. Po, kuptohet me mëngjes. Hotelat gjitha domethënë në Istanbul janë me mëngjes, domethënë përfshime. Edhe në përqendrat tregtore e vizitojmë gjatë aty në tre ditëve, do të thonë gjitha përfshihen ashtu. Kuptohet edhe udhëheqësin e kanë çdo autobus. Edhe ajo është shumë e rëndësishme sepse ka njerëz që nuk e kanë vizituar ndoshta më herët Istanbulin dhe duan që ti orienton dikush. Patjetër. Sa ditë përpara ndoshta bëhet rezervimi ata që janë të interesuar ose kështu deri dy ditë para nisjes, do të thonë duhet. Duhet të bëhet rezervimi për shkak se këtë i paranisës e mbjëdhëm listën, pa. Edhe duhet pa tjetër të orientohemi me autobuzat, me të organizohemi ma mirë. Atëherë, i nderuar, unë ju falemndroj shumë që ishit pjesë e misionit Ritmi i Ditës. Me të vërtet, ka njerëz që interesohen ndoshta që të bëjnë turnet e tilla, por ja që ndoshta nuk kanë ditur se ku do të orientohen, jeni ju ata që i drejtoni ato dhe... Besoj që kanë marrë ca informacione rreth kësaj interviste. Shumë faleminderit edhe juve. Përshëndes gjithë të rishikusit e juaj dhe me thonë televizionit Maqedonis, faleminderit edhe për ftesën, edhe për vizitën, edhe për gjitha. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi. Atëherë miq të dashur, ne këtu po përmbyllim bisedën, besoj që e keni mësuar diçka shtesë për këtë emision, normalisht keni mësuar se si bëhen udhëtimet në për qytetin e Istanbulit, e shohim se shumica nga neve nuk po hezitojmë dhe po e vizitojmë kohën e fundit më shpesh Istanbulin, ja që morët edhe detajet nga ky agjencion.